Komisioni i smundjeve ngjitse në, në mbledhjen e sotme kërkoi nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës që të dorëzojë të dhëna për të gjitha shkollat në të gjitha komunat në shtet dhe në numrin e fëmijëve në të gjitha paralelet, të cilët janë të dhëna kyçe, që të përcaktohet se ku eventualisht do të kishte mësim online dhe ku do të ishte, e sigurt që zhvillohet mësimi edhe me prani fizike, bëri të ditur Ministria e Shëndetësisë. Në takim si theksohet në kontekst, në praninë e përfaqësuesve të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, u diskutua për planin për mbaj projektin e mësimit në shkolla në vitin shkollor 2020-2021 të përgatitur nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës nga aspekti i sigurisë se të gjithë pjesëmarrësve në procesin mësimor nxënësit arsimtarët, personeli ndihmës, si dhe nga aspekti i parandalimit të përhapjes së infeksionit me virusin korona në shkolla. Në komisionin për smundje në gjithë se ishin të pranishëm edhe përfajcuës të Ministrisë të Punës dhe Politikës Sociale, ku bisedua dhe për protokollet për fillimin e punës në kopshte. Ishte shqyrtuar edhe informacioni për vendosin e testeve PCR për qytetarët nga vëndet e rezikshme të cilët transitojnë për gjatë shtetit tonë. Për momentin, komisioni vazhdojnë që sy të ndjek situatën dhe nëse vërtetohet se ka nevoj, nuk përjashtojnë masa shtesë. Me masat e qytetarët të cilët transitojnë për shtetit në nënshkruajnë deklaratë për 3 orë do ta lëshojnë vendin dhe nuk paraqesin rrezik për përhapje të virusit korona në vendin tonë. Shtohet nuk në kumtesën e Ministrisë së Shëndetësisë. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Arber Ademi në dalje për mendje informoi si se vazhdojnë konsultimet se si do të zhvillohet mësimi nga shtatori. Ademi tekson se Ministri i Arsimit ka propozuar 3 modele për ndjekjen e procesit mësimor. Procesi mësimor me prezencë fizike, online dhe i kombinuar. Ministri Ademi shtoi konsultimet vazhdojnë me komisionin për smundje ngjitse por nëse nuk kemi parlament funksional ose nëse përkeqsohet gjendja epidemiologjike me Covid-19 mund të prolongohet viti shkollor.